për këdo, që ndjek të paktën emisionet e lajmeve. Dhe kjo është një gjë që më është dukur fare pa këndshme. Por, përtej kësaj, detyrimi ynë është t'japim gjitha sqarimet në mënyrë të plotë, shtëruse, serioze, në mënyrë që të bëjmë qartë jo vetëm për përfaqësuesit politik të një pakice, të një tjetri, qoftë ajo etnike, shoqërore, kulturore, se të tëra rregullat e miratuara, përfshi edhe ligjin e para 2 muajve, të miratuar në këtë sallë, nuk shënjestrojnë një grup të caktuar, qoftë ky në pakicë, apo qoftë ky në shumicë. Nuk shënjestrojnë individ të paracaktuar, por përkundrazi duan që të kemi një kuadër ligjor dhe një kuadër rregullator i cili t'i lejojë gjithkujt që të shprehet lirshëm për atë që është, për atë që ndjen që është, dhe jo vetëm për 2 pyetjet që kanë ngjallur debat, por për të gjithë pyetjet tjera, sepse na intereson vërtetësia e tyre. Dhe vërtetësinë jo gjithmonë mund ta gjejmë me mënyrë administrative. Vetë deklarimi nuk është një shpikje jona. Vetë deklarimi është një normë ndërkombëtare e numërimit popullsisë dhe është një normë europiane. Natyrisht që është një vetë deklarim që shënohet ashtu siç është dhe ka të bëjë me censusin dhe me statistikat dhe me vlerën e tyre numerike dhe as pak me vlerën e tyre individuale apo me regjistrat e shtetit që kanë vlerë zyrtare, siç është regjistri kombëtar i gjendjes civile. Është një dallim që unë jam përpjekur për 1 vit e 3 qerek ta bëj, ta shpjegoj sa më qartë dhe ndjej që është e nevojshme ta bëj edhe sot këtu. Dhe nuk besoj që është një problem për shqiptarët, identiteti i cilëve nuk është vënë ndonjëherë në diskutim, identitet që bashkohet rreth shumë tipareve, duke filluar nga gjua, që mendoj që është ai më i rëndësishmi, dhe që është ruajtur edhe në numërimet e bëra në periudhën e paraluftës së dytë botërore, kur situata ishte më e vështirë. Është e vërtetë që, siç tha kolegu parafolës, që para 10 vitesh qeveria apo autoritetet e asaj kohe vendosën mos e përfshin pyetjen për etninë dhe për fen në numërimin e bërë në vitin 2001. Unë nuk do doja t'jepja vlerësime në këtë pikë, sepse pasoja, siç u tha, ishte, ose pasoja që ndoshta nuk u përmendi, ishte që minoriteti e bojkotoi censusin. Nuk dua t'jap komente pozitive apo negative, kritika, gjykime, paragjykime për atë që ka ndodhur. Sot jemi 10 vite më vonë në një situatë shumë të qetë nga pikpamje sociale, kur Shqipëria nga vend i varfër apo me të ardhura të ulta karakterizohet nga Banka Botërore si vend me të ardhura të mesme të larta, kur jemi antar të Aleancës Atlantikut, kur shpresojmë, pavarësisht nga pengesat politike që na dalin, që të hedhim hapa tjera përpara në Bashkimin Evropian, dhe zhvillimi është i dukshëm dhe zhvillimi shoqërohet me një vetbesim. Dhe mendoj që nga kjo pikpamje, duke patur parasysh historinë tonë të afërt dhe të largët, është më se arsyeshme që këto pyetje t'i përfshim dhe të lëm banorët e këtij vendi të shprehen për atë që janë. Dhe unë personalisht nuk dua të paragjykoj rezultatin e censusit, nuk është kjo detyra ime, madje do bëja gabim po ta thoja, por nuk mendoj që do kemi surpriza në sensin për cilat kritikohet. Sepse besoj në atë që thash më parë, por njëkohësisht mendoj që është një parim që ne duhet të respektojmë, që vetë deklarimi është i rëndësishëm dhe çdo shqiptar apo çdo qytetar shqiptar, qoftë edhe një me origjinë etnike tjetër nga ajo e shumicës në këtë vend, të deklarohet i lirshëm dhe deklarimi i tij të shnohet dhe të përfshihet në rekordet e censusit të popullsisë dhe banesave. Dhe kjo është ajo që unë doja t'ju thoja në lidhur me sa u ngrit nga kolegu Dule. Thash që ka patur përpara deklarata të cilat më janë dukur të pavërteta dhe për kontekstin në cilat janë bërë të pakëndshme. Vërej që kolegu 2 muaj më parë nuk ka qenë në këtë sallë, kur u debatua ligji për censusin, nevoja e përfaqësimit në përgjithësi do kërkonte nga të gjithë deputetët e zgjedhur që të marrin pjesë plotësisht në punimet e parlamentit, nevoja e veçantë për një ligj me interes specifik, edhe më shumë do ta kërkonte këtë, ishte një rast i humbur ndoshta, ishte një rast që do ta pasuronte debatin, do çonte në vendime gjërësisht pranueshme,
Por pavarësisht nga kjo, ajo që do thoja unë është që nga cili do nga cila do anë që të vi, thirrja për mos pjesëmarrje dhe për bojkot është një thirrje e dështuar. Jo thjesht sepse në rangun individual, mos bashkëpunimi me anketuesit sjell për pasojë imediate gjobën për 1 milion lekë të vjetrash, por sepse pa gjykuar atë çka ndodhi 10 vjet më parë, sot jemi në një kontekst social dhe ekonomik, edhe politik të tillë që asgjë nuk justifikon veprime ekstreme. Të tërë janë të ftuar të marrin pjesë në censusin duke deklaruar jo vetëm gjuhën anëtare, etninë dhe fenë, që në mënyrë paksa të tepruar kanë shoqëruar debatin për censusin, por të gjitha të dhënat e tjera, duke filluar nga generalitetet, tek moshat e shëndeti, te niveli arsimor, te cilësia e banesës dhe shumë gjëra tjera që do na japin një skaner, një pamje të plot, të saktë, të përgjithshme të gjendjes shoqërisë shqiptare në mënyrë që të jemi në pozita për të ndërtuar një shoqëri edhe më të mirë dhe për të shërbyer banorët, njerëzit e këtij vendi, qytetarët e këtij vendi edhe më mirë se ç'mund ta bëjmë sot. Faleminderit. Faleminderit zoti ministër, zoti Dule, keni drejt 15 minuta për të dhënë konsideratat tuaja. Desha fillimisht ta falenderoj ministrin Pollo për vlerësimin që kishte se prania ime në seancën parodi të amendimit të ligjit për censusin do të kishte peshën dhe mundësinë për ta ndryshuar jetën e saj. Vetë se personalisht që mungoja në atë seancë para 2 muajsh, kam 1 vit që kërkoj nga Kuvendi që më datën 3 dhjetor që të zhvillohet kjo interpelancë, e cila po zhvillohet pas e kërkova për së dyti. Por nuk është ky thelbi. Jemi përpara faktit kur qeveria është e angazhuar përpara të gjitha organizmave ndërkombëtare për të mbajtur një regjistrim të popullsisë, ku në pyetësor do të përfshihet çështja e kombësisë, e gjuhësamtare dhe besimit fetar. Dhe e përcakton qartë se kjo do të bëhet mbi bazën e kriterit të vetë deklarimit. Le të shohim se si janë në të vërtet gjërat. Regjistrimi i popullsisë ishte për të zhvilluar në muajin prill. Qeveria në raportin që depoziton në Këshillin e Evropës më 10 janar 2011, krahas angazhimeve të tjera, pretendon se ishte ngritur Komisioni Shtetëror për Zhvillimin e Censusit dhe bile kishin përfunduar edhe pyetësorin e regjistrimit të popullsisë. Ishin këshilluar me përfaqësuesit e të gjithë minoriteteve dhe çdo gjë shkonte si në vaj. Preteksti për anullimin e regjistrimit të popullsisë në muajin prill ishte se ishin zgjedhjet për pushtetin vendor. Në qoftë se konteksti ligjor ishte gati, në qoftë se pyetësori ishte gati, përderisa ishte bërë konsultimi me minoritetet, atëherë cila ishte nevoja që regjistrimi i cili do të ishte zhvilluar në muajin prill, zhvillohet në muajin tetor, ku ndërmjetëson ndryshimi i kuadrit ligjor të këtij ligji. Dhe nuk është një ndryshim anësor siç pretendohet fillimisht, po tjetërsohet e drejta e vetë deklarimit. Zhvlerësohet. Në njëra anë pohohet se ke të drejtën të vetë deklarohesh në liri, në anën tjetër penalizohesh se je vetë deklaruar. Nga njëra anë pretendohet se ti ke të drejtën e vetë deklarimit, vetë deklarimi yt vihet në krahasim me të dhënat e gjendjes civile dhe prevalon e dhëna e gjendjes civile. Do me thënë, dhurat e padhuruar. Dhe mbi të gjitha, për këtë deklarim edhe penalizohesh. Por duke u penalizuar, penalizimi ka emër dhe mbi emër.
Dhe ai që penalizohet, i dekonspirohen edhe të dhënat. Qytetari i cili do gjobitet me emër, me mbi emër, me vlerë gjobe dhe arsye. Rjedhimisht e keni hedhur në erë të gjithë procesin. Ne jemi të mendimit se amendimet që u bën ligjit për census në seancën e Korikut 2011 cënon dhe dëmton rënd të drejtat dhe lirit themelore të njeriut, dhe në rastin konkret të antarëve të pakicave dhe minoriteteve kombëtare. Sipas nenit 20 të ligjit, që ne e kundërshtojmë me forcë, përbëjnë kundravajtje administrative dhe dënojnë përkatësisht me gjobë shkelje dhe më poshtme. 1. Refuzimi për të bërë deklarim ose deklarim i rem me gjobë 100.000 lekësh. Ndërsa në dispozitën tjetër të këtij neni, për hetimin administrativ të kundravajtjeve, instati ka të drejtë të konsultoj bazën e të dhënave shtetërore në Republikën e Shqipërisë. Pse zhvilloni regjistrimin e popullsisë në një kohë që mund të bëni një rilexim të bazave të dhënave shtetërore në Republikën e Shqipërisë, do me thënë të gjendjeve civile? Përse duhet i futemi mundimit të një regjistrimi me vetë deklarim, kur në fund të fundit juve do t'i referoheni bazës të dhënave të Republikës, do me thënë, i gjithë ky procesi anullohet vetëm me këtë dispozit të këtij ligji. Sipas pikës 39 të pyetësorit të censusit të popullsisë dhe banesave parashikohet pyetja: cili është grupi etnokulturor që ju i përkisin? Do t'i rikthehem kësaj çështje pak më vonë. Parashikimi i kësaj pyetje në pyetësorin e censusit është përfshirë në bazë të nenit 20 të kushtetutës, ku thohet: 1. Personat ju përkasin pakicave kombëtare ushtrojnë në barazi të plot para ligjit të drejta dhe lirit e tyre. 2. Ata kanë të drejtë të shprehin lirisht, pa u ndaluar, as detyruar përkatësinë e tyre etnike, kulturore, fetare dhe gjuhësore. Sanksionat e vëna në nenin 20 të ligjit të sipërcituar, duke dhënë të drejtin statit që të jetojë administrativisht për mënyrën e deklarimit të qytetarëve edhe për përkatësinë e tyre etnike, nëpërmjet krahasimit me të dhënat e tjera shtetërore, si edhe gjobitjen e tyre në rast pospërputhje të këtyre deklarimeve me të dhënat shtetërore, është një shkelje e rëndë e parimeve kushtetuese dhe në të njëjtën kohë e konventës skuadër për mbrojtjen e pjesëtarëve të minoriteteve etnike. Kjo dispozit vjen në kundërshtim dhe i kundërvihet faktikisht parimit të shprehjes së lirë të përcaktimit të përkatësisë etnike, që sanksionohen në nenin 20 të kushtetutës dhe në nenin 3 të konventës skuadër, e cila duke qenë ratifikuar nga Kuvendi i Shqipërisë sipas nenit 122 të kushtetutës, ka e përsi mbi legjislacionin e vendit. Sipas nenit 3 të kësaj konvente kuadër, citoj: çdo person që i përket një minoriteti kombëtar do të ketë të drejtën të zgjedhë lirisht, nëse dëshiron që të trajtohet si i tillë ose jo, dhe nuk do të ketë asnjë dizavantazh nga kjo zgjedhje apo nga ushtrimi i të drejtave që lidhen me këtë zgjedhje. Edhe sipas rezolutave dhe anekseve të konventave ndërkombëtare për të drejtat e njeriut shprehet qartë, citoj: personat që u përkasin minoriteteve nuk duhet të kenë asnjë pasojë për shkak të ushtrimit ose jo të drejtave të shpallura prej tyre. Edhe në raportin e 3 të konventës skuadër të përgatitur nga Republika Shqiptare e depozituar më 10 janar 2011 pranë Drejtorisë Këshillimore të Këshillit të Evropës dhe të miratuar me vendimin e Këshillit të Ministrave numër 9 të datës 6/1/2011, shprehet se qeveria, citoj: në respektim të angazhimeve ndërkombëtare lidhur me këtë çështje, pra problemi përcaktimit të përkatësisë etnike, qeveria ka përcaktuar vetë deklarimin si kriterin bazë mbi të cilin do të bëhet identifikimi i përkatësisë etnike të popullsisë. Gjithashtu edhe Komiteti i Ministrave i Këshillit të Evropës në rezolutën e datës 8 qershor 2009 për Shqipërinë rekomandon përfshirjen e një pyetjeve mbi përkatësinë etnike në censusin e ardhshëm, duke respektuar standardet ndërkombëtare për mbrojtjen e të dhënave personale, përfshir principin e vetdeklarimit të lirë, duke siguruar se ky princip të respektohet edhe në certifikatën, edhe në lëshimin e certifikatit me nenin 10 të ligjit 98/87 të datës 10/3/2008 për mbrojtjen e të dhënave personale. Ligj ky që është në përputhje me parimet kushtetuese dhe që parashikon se, citoj: të dhënat personale të mbledhura për çfarëdo qëllimi mund të përpunohen më tej për qëllime shkencore ose statistikore, duke siguruar se nuk janë përpunuar për të marrë masa ose vendime për një individ. Qytetarët që i përkasin pakicave kombëtare
të ndodhur para sanksioneve të nenit 20 të ligjit që kundërshtohet, me mendimin se deklarimi tyre përbën ose jo element të kundravajtjes administrative, të ndodhur në trysnin e hetimit administrativ dhe të gjobitjes, për mënyrën e deklarimit të përkatësisë së tyre etnike, nuk do të jenë të lirë dhe do të pengohen në ushtrimin e së drejtës dhe lirisë kushtetuese, që a jep si kushtetuta e Republikës, ashtu edhe konventat ndërkombëtare. Së dyti, për te kuadrit ligjor, kemi pyetësorin. Zyrtarisht, në bazë të raporteve të depozituara që prej vitit 2001 dhe deri në vitin 2011 në tërësi 3 raporte të vendit ton, pohohet se në Republikën e Shqipërisë jetojnë 2 lloj minoritetesh. Janë minoritetet kombëtare ose etnike dhe minoritetet etnolinguistike. Njihen 3 minoritete etnike dhe 2 minoritete etnolinguistike. Në pyetësorin nuk përmendet as minoritet etnik, as etnolinguistik. Kemi një rësi tjetër, cilit grup etnokulturor i përkisni. Dhe sikur të mos mjaftoj kjo, akoma mendojmë se ne mund t'i hedhim hyjësive të komunitetit ndërkombëtar. Në sajtin e Instatit figuron ndryshe formulimi në gjuhën shqipe, ndryshe formulimi në gjuhën angleze. Në gjuhën shqipe cilit grup etnokulturor i përket, në gjuhën angleze what ethnic group do you belong to. Pra, praktika këto të cilat nuk dëshmojnë sinqeritet dhe vendosmëri për të qenë të përkushtuar në respektimin e atyre standardeve që i kemi pranuar dhe jemi angazhuar si do t'i respektojmë. Një çështje tjetër shumë e rëndësishme është përfshirja e pjesëtarëve të minoriteteve në procesin e përgatitjes së censusit. Në mënyrë të përmbledhur, lexoj rekomandimin e Organizatës së Kombeve të Bashkuara të lëshuar posaçërisht për regjistrimet e popullsisë që do zhvillohen anë banë botës në vitin 2011. Në pikën 415 thot, rekomandohet që përfaqësuesit e grupeve fetare, linguistike dhe etnike të konsultohen në hartimin e pyetjeve të censusit, në përcaktimin dhe klasifikimin e procedurave dhe në mbajtjen e censusit midis pjesëtarëve të minoriteteve, për të garantuar transparencë, për të garantuar mirë kuptimin e pyetjeve, si dhe pjesëmarrjen e plot të tyre në census. Për efekt kohe nuk do ja përgjigjen time se çfarë ka bërë qeveria deri më sot, po ju lexoj thjesht një fragment nga një kërkesë që vetëm para një muaji përfaqësues të 8 minoriteteve në vendin ton i u drejtuan qeverisë dhe organizmave ndërkombëtare, midis të cilave theksohet ky ligj e kanë fjalën për ligjin e amenduar në korrik të vitit 2011 për regjistrimin e popullsisë, u hartua nga Komisioni Qendror i Regjistrimit pa asnjë konsultim, as me organizatat përfaqësuese të minoriteteve, as me Komitetin Shtetëror të Minoriteteve. Ky është konsultimi që ka pasur qeveria me përfaqësuesit e minoriteteve. Por, nga ana tjetër, lindin probleme të cilat kanë të bëjnë edhe me pjesëmarrjen e përfaqësuesve të minoriteteve në komisionet e censusit. Por para se të shkoj aty, ligji e parashikon se komisionet e censusit për qarqet i kryesojnë kryetarët e qarqeve. Ne për 10 ditë shkojmë në çeljen e procesit të regjistrimit. Në një kohë që këshillat e qarqeve ende nuk janë konstituuar në të gjithë hapësirën e Republikës dhe në shumicën prej tyre nuk kemi kryetar. Do kemi kryetar që do të zgjidhen pas çeljes së procesit të regjistrimit. Sikurse do kemi kryetar që do jenë zgjedhur 1 ose 2 ditë para dhe nuk do të jenë në gjendje që të marrin përsipër drejtimin e një procesi të tillë kaq të komplikuar sa ç'është censusi i popullsisë. Nga ana tjetër, në një kohë që kërkohet me ngulm pjesëmarrja e pjesëtarëve të minoriteteve në komisionet e regjistrimit, sipas propozimeve të autoriteteve të pushtetit lokal, këto ditë çfarë po ndodh në hapësirën ku jeton minoriteti grek? Refuzohen në grup sistematikisht të gjitha propozimet për antar komisionesh,
të bëra nga autoritetet e pushtetit lokal dhe të gjitha komisionet e regjistrimit të popullsisë të gjitha niveleve kompletohen me militantët më fanatik të partisë në pushtet. Dhe sigurisht që do të mund të rjeshtoja shumë fakte të tjera, të cilat dëshmojnë se vemi në një proces i cili nuk garanton të drejtën themelore, pa të cilin nuk ka asnjë kuptim, që është e drejta e vetë deklarimit, nuk garantohet konfidencialiteti i të dhënave individuale, shkelje po aq e rënd edhe kjo për çdo qytetar në përgjithësi, por në veçanti për qytetarët me veçori dalluese nga shumica e qytetarëve, dhe së treti, jo vetëm që zhvlerësohet e drejta e vetë deklarimit, por edhe penalizohet. Nëse në këto kushte mund të pretendohet se kemi një regjistrim të lirë, të ndershëm, të drejtë, demokratik, sipas standardeve evropiane, atëherë kemi 3 minutë. Faleminderit, zoti ministër, keni drejt në 3 minuta. Faleminderit, zoti kryetare, dëgjova tonin pak më luftarak se radhe të nderuarit kolegu Dule, i cili tha disa gjëra që nëse do të ishin të vërteta, do të ishin gjithashtu shqetësuese, por mendoj që nuk janë dhe aq të vërteta dhe është rasti për të saktësuar disa aspekte, duke përfunduar nga i fundit që është organizativi. Është e vërtet që ne jemi në procesin e zgjedhjes së kryetarëve të këshillave të qarqeve. Dje ishte i Beratit, i Durrësit dhe i Fierit, dhe vazhdojnë dhe mbeten shumë pak, nësa jam unë në dieni, për këtë çështje do flas pak më vonë. Por ajo që do thoja unë është që përgjegjësit e pushtetit vendor, të zgjedhurit e tyre, qoftë ata që lënë detyrën, qoftë ato që kanë marrë, kanë vepruar me përgjegjësi në zbatimin e ligjit dhe të vendimeve të Këshillit të Ministrave që administrojnë censusin, dhe punët janë bërë edhe me ata kryetar të cilët do linë detyrën në momentin që e merr i zgjedhuri i ri. Dhe në përgjithësi puna përgatitjet kanë ecur mirë në të gjitha nivelet, qarku që ka një nivel pak a shumë mbikëqyrës, puna e vërtet bëhet në nivelin bashki dhe komun, ku komisionet që drejtohen nga kryetarët e pushtetit vendor, kjo është tradita që ne kemi, kështu është vepruar pak a shumë me ca ndryshime dhe 10 vite më parë, i kanë vënë punët në vijë dhe është përgjegjësi e tyre, sepse u përmend që refuzohen antarët e një minoriteti të caktuar të pajtohen si anketues. Kjo nuk është çështje dhe aq e qeverisë qendrore. Nëse është kështu, është shënjestruar, mund të ishte shqetësuese. Nevojitet fakte dhe verifikim. Por Instituti i Statistikave vlerëson vetëm kandidatët që kanë kualifikim dhe profesionale. Dhe janë autoritetet vendore, kryetarët e bashkive dhe komunave që përzgjedhin nga lista ofruar. Nëse ka anësime partijake, ku ka 2 parti të mazhorancës etnike apo ka parti të minorancës etnike, kjo është çështje që zgjidhet mes tyre. E rëndësishme për ne është që anketuesit, mbikëqyrësit dhe kontrollorët, 3 nivelet administrative të censusit, të jenë njerëz profesionist dhe me etikën e dur, dhe për këtë garanton seleksionimi i parë që bën Instituti i Statistikave me zyrat e veta, që duhet ta themi bashkë me 1 apo 2 institucione në këtë vend, nuk janë prekur nga ndryshimet e pushtetëve dhe ruajnë të njëjtin personel që kanë patur këto 20 vjet me përmirësimet e duhura. Por nëse zoti kryetar do mlini dhe pak minuta, me që çështja është e rëndësishme, me që u përmend legjislacioni jo në përputhje me normat që kërkohen, unë do të thoja që qëndrimi zyrtar i Komisionit Evropian, i cili na ka mbështetur me disa miliona, me shumë miliona euro, ka qenë që ashtu si ligji përfshi amendimin e bërë 2 muaj më parë, po kështu edhe pyetësori janë në përputhje me normat teknike të Eurostatit. Dhe do të theksoja edhe një herë, nuk shënjestrohen pakicat etnike, të tërë janë të lirë dhe të tërë janë të thirrur për të marrë pjesë aktive në census, cili do banori i Republikës Shqipërisë përfshirë dhe pakicat etnike. Por ne që
Zoti Ministër, duhet të përfundoni. Zoti kryetar, do më japi. Faleminderit. Kur zoti Dule në fillim të kësaj legjislature ishte i vetmi deputet nga opozita që ishte në sallë, pyetjen për census dhe për gjëra tjera ja bëri kryeministrit. Kryeministri tha zoti deputeti Dule, së pari ju falenderoj që jeni të pranishëm dhe respektoni mandatin e deputetit dhe zgjedhësit tuaj. Dhe pastaj i dha përgjigje për çështet që zoti Dule ngriti. Kjo më çon mua në një aspekt tjetër. Te zoti Nardien Gode, të cilin zoti Dule mund ta njohë dhe mund mos ta njohë. Zoti Ministër duhet Unë e kam njohur dje dhe kam respekt madh për të. Është antari Partisë Bashkimit Drejtave të Njerëzit, këshilltar i kësaj partie në komunën Perëndi, që është dhe antari i Këshillit të Qarkut Beratit. Dhe ky zotëri vlerësoi që duhet bashkohej me koalicionin qeverisës dhe ndryshimi i tij e kaloi Partinë Socialiste në opozitë në Qarkun e Beratit. Zoti Ministër, Këtë e thash sepse lexova ofendime të deputetëve socialistë të Beratit për antarët e Këshillit të Qarkut. Faleminderit zoti Ministër, zoti Dule keni drejt në 3 minutë të fundit. Pra, dëshiroj të theksoj se regjistrimi është për te partive. Ata që përpiqen ta politizojnë, fatkeqësisht është instati i cili imponon pa përfillur pushtetin vendor në përzgjedhjen e antarëve të komisioneve të të gjitha niveleve. Së dyti, një aspekt shumë i rëndësishëm, zoti Ministër, është informimi në lidhje me këtë proces. Nuk e kam fjalën vetëm për informimin e pjesëtarëve të minoriteteve. Për shkak se nuk keni punuar si qeveri për informimin, keni krijuar paragjykime në lidhje me këtë proces. Janë krijuar grupime që duke shfrytëzuar vakumin që keni lënë ju në informimin e shoqërisë për këtë proces, po ngrën kauza të paqena, duke vënë në rrezik vlerat të trashëguara shekullore të këtij vendi dhe të kësaj shoqërie, që është respekti, që është bashkëjetesa, që është bioma e bashkëpunimit pavarësisht se kush jam unë dhe kush është tjetri. Dhe për këtë duhet që të punohet në mënyrë sistematike. Nga ana tjetër, me sa shoh, e keni si qeveri, nuk hiqni dorë. Juve kujtoni se në çdo proces mund të hidhni sy hyve komunitetin ndërkombëtar. Nuk ndodh ashtu. Mos implikoni Komisionin e Bashkimit Evropian. Janë financues të procesit. Raportet e tyre dhe vlerësimet do t'i shikojmë me kohën. Fakti se janë financues nuk do të thotë se ata janë dakord me zhvlerësimin e parimit të vetdeklarimit, me penalizimin e së drejtës së vetdeklarimit dhe me dekonspirimin e konfidencialitetit të procesit. Nuk do të thotë se janë dakord që nga militantët e Partisë Demokratike të zhvillohet regjistrimi i popullsisë 2001 në vendin tonë, nuk janë, besoj, dakord që juve nuk keni ndërmarrë, pavarësisht se ligji ju detyron 8 javë para regjistrimit një fushat informuese, duke lënë kështu hapësira për interpretime, keq interpretime, paragjykime që të gjenë vend në debatin e përditshëm. Ne jemi të angazhuar, zoti Ministër, kemi vite që luftojmë për këtë regjistrim të popullsisë, po ne jemi për një regjistrim popullsie i cili do zgjidh problemet ekzistuese dhe jo për një regjistrim i cili do komplikoj problemet ekzistuese, në mos nuk do krijoj probleme të reja. Regjistrimi që juve organizoni me tendenciozitetin dhe pa aftësinë tuaj është një regjistrim i cili do ndërlikoj problemet ekzistuese dhe do krijoj probleme të reja. Thirrni urgjentisht minoritetet, bisedoni me ta, asgjë e keq që zotu gjej. Përkundrazi do arrini të garantoni procesin, ta shpëtoni atë qoftë në këto momente të fundit. Faleminderit zoti Dule.